gjuar insertin dhe kemi, do më thonë, një, le themi një akuz të të zonjës Von Kremon për qeverinë e Kosovës, le themi. Si i komentoni? Po tashti, edhe më herët e kemi thënë që neve po na mungon koordinimi me bashkinë ndërkombëtare, por jo vetëm me bashkinë ndërkombëtare, ju them të drejtën, qeverisë tonë i mungon koordinimi madje edhe me strukturat politike. Kur flas për strukturat e kam fjalën për partitë opozitare politike në Kosovë. Tashti, gjithmonë është problemi dhe çështja te koordinimi e qeverisë Kosovës së pari me bashkinë ndërkombëtare, por jo vetëm, por edhe me partitë tjera politike në Kosovë. Po i përmendi partitë tjera për shkak se të gjitha ka partitë kanë një përvojë qeverisjeje dhe kanë një përvojë edhe në raport me faktorin ndërkombëtar. Dhe tani kam përshtypjen që qeverisë sonë po i mungon mjaft shumë edhe kompetenca, po flas jo kompetenca diplomatike në këtë rast, ju them të drejtën, por shkak se natyrisht duhet trasuar rruga së pari, sidomos me qenë se është pjala për putje në organizata ndërkombëtare. E dyta, çështja, problemi i dytë që është, deri më tani, qeveria e Kosovës si duke për gjitha veprimet që i ka bërë më shumë për një konsum të brendshëm, duke menduar